Duke folur për pakicat, unë kërkoj fuqimisht që të mos përdoren standardet e dyfishta, të cilat diskreditojnë dhe dëmtojnë reputacionin e atyre që janë përgjegjës për krijimin e besimit publik, midis popullsisë më të gjerë dhe në veçanti midis pakicave. Kam pasur mundësinë të vizitoj komunat e Preshevës dhe Bujanocit. Ata më paraqitën shqetësime që jam i sigurt se jam paraqitur gjithashtu edhe autoriteteve në Beograd. Kjo është një çështje e vjetër e pasivizmit të adresave. Kjo përjetohet dhe shihet nga popullsia shqiptare atje. Si një pastrim etnik i heshtur i këtij rajoni. Pra, kjo është diçka që duhet të trajtohet nga autoritetet në Beograd me transparencë dhe në përputhje me angazhimet që kanë në kuadër të Konventës Europiane të Drejtave të Njerëzit. E njëta problematikë është edhe me tekstet shkollore dhe me simbolet kombëtare. Now, I have to say that this, as well as the integration of Kjo, si dhe integrimi shqiptarëve në administratën publike, është ajo që ata kërkojnë dhe ajo për të cilën unë bëj apel. Dhe sa i përket integrimit në administratën publike, dëgjova gjëra që duhen thënë sot. Kryetari i komunës së Bujanocit më tha se 12 zjarfikës që kanë në atë rajon, ku sipas regjistrimit të qeverisë serbe 60% janë shqiptarë, asnjëri prej tyre nuk është shqiptar. Personeli është sjell nga komunat të largëta për të plotësuar disa drejtori të qeverisë qendrore në Preshev dhe në Bujanoc. Ka dhe një tjetër shqetësim te komuniteti shqiptar, shërbimi i rregullt ushtarak. E din, ka kundështime të ashpra për shkak të ngjarjeve traumatike të së kaluarës nga qytetarët shqiptarë të Serbisë së Jugut. Mendoj se këto duhet të merren parasysh në çdo lloj legjislacioni që miratohet, duke lejuar alternativa që nuk e bëjnë këtë masë si masat e tjera të duken të detyrueshme dhe në një farë mënyre të çojnë në largimin e më shumë të rinjve nga vendlindja e tyre. Pse them se është një standard i dyfisht? Sepse paketa Ahtisaari ka ofruar pakicës serbe në Kosovë garancitë më të gjera të mundshme. Ato duhet të zbatohen, por zbatimi, sigurisht, varet nga të dyja palët. Dhe prandaj po kërkoj nga qeveria në Beograd që t'i jap fund pasivizmit të adresave, të lejoj simbolet kombëtare, të lejoj tekstet shkollore për fëmijët dhe të lejoj integrimin e shqiptarëve në Preshev, në Bujanoc, në Medveç, që të shërbejnë në mënyrë proporcionale në administratën publike. Shqipëria është e qartë. Ne kërkojmë që shqiptarët në Serbi të jenë pjesë e shoqërisë serbe, të jenë pjesë e administratës publike serbe. Pra i kërkojmë qeverisë në Beograd të sigurojë të drejtat bazë që garantohen nga kushtetuta dhe ligjet e këtij vendi për çdo qytetar. Kjo është ajo që kam për të shtuar në këtë diskutim. Besoj që standardet më të cilat trajtojmë pakicat tona janë standardi i artë me të cilin mund të sigurojmë hyrjen e shpejtë të vendeve tona në Bashkimin Evropian.